Andrea ka zbuluar diçka të papritur për Fifin. Platforma Big Brother që është 24 orë në 24, padyshim që është më e ndjekur nga të gjithë shqiptarët, por syrit të Big Brother nuk i shpëton asgjë. Por me sa duket, i ka shpëtuar ky detaj. Në shtëpinë më të famshme të momentit, asnjë nga banorët nuk lejohet të kenë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Telefona apo orë për të parë se sa është ora gjatë ditës. Mirë po me sa duket, Fifi e paska një orë dhe askush deri më tani nuk ka arritur ta diktoj. Madje, asyri Big Brother, që është kudo në të gjithë cepat e shtëpisë, dhe këtë ka arritur ta zbuloj Andrea. Madje i ka shkruar, unë vrisja mendjen, se si e gjente gjithmonë Fifi se sa është ora e vërtet. Apo do bëj një veshur e një syqor tashmë. Nuk dihet nëse do të ketë një penalizim për Fifin, kjo mbetet për të parë. Thank you.